Miq Prizmus, gjithmonë 7 prilli është një datë e cila duhet përkujtuar. Duhet përkujtuar sepse është data, si t'ju them tash, më vendimtare e ndryshimit të kursit në ndërtimin e shtetit shqiptar, në krijimin e një shoqërie e cila sigurisht duhet të vazhdonte atë kurs që kishte nisur, por në ndryshim në një trajektore të çuditshme, u fut pastaj në kursin më të fllihur që kanë të gjithë shtetet dhe që janë ideologjitë. Sigurisht që Shqipëria monarkike ishte e falur ke Italia asaj kohe. Dhe Italia asaj kohe ishte Italia fashiste, ishte ideologjia dhe sigurisht në shërbim të ideologjisë ishin dhe militarizimi i saj, ekonomia të gjitha me radhë. Ishte një Itali e cila kishte pushtuar pothuaj të gjitha asetet ekonomike, industriale, të pakta që kishte, bujësore, resurset në minerale, portet, aeroportet, punën në përgjithësi. Nuk kuptohesh pse i duhesh pushtimi, ose në atë lloj forme, me armë. Dhe sigurisht nuk kuptohesh pse duhesh patjetër quajtur monarku një mbret i prapavetur, kur në të vërtetë ishte mënyra më e mirë për të vërtetuar edhe idiotizmin e fashizmit, sepse sigurisht ai mbret i prapavetur ju ishte besuar më tepër fashistave se të tjerëve. Dhe kjo përbënte pastaj edhe ideologjinë idiote e cila përbën edhe pushtimin, kur në Shqipëri sapo kishin hyrë edhe fashistizimet e para dhe partitë fashiste dhe njëkohësisht krijuar dhe grupet komuniste. Pushtimi i 7 prillit sigurisht i kërkuar shumë nga dhëndri Duqes ose Contiçano, i përkrahur pjesërisht për të sulmuar Greqinë nga Duqe dhe për të thënë që shiko, ne pushtojmë edhe ne si Gjermania, duke pasur sigurisht figurën në Abisinia dhe në Afrikën e Veriut, dhe duke pasur sigurisht një vend i cili nuk do ta kundërshtonte, ata e kishin të studiuar që në Shqipëri nuk do kundërshtoheshin kaq shumë, si nga ajo pjesë e monarkisë, po edhe kthetrat e mëdha që kishin futur, njëkohësisht edhe disa ndere që kishin bërë, borxhet e mëdha që kishte marrë qeveria e Ahmet Zogut, pikërisht Italia, bankat që kishin penetruar thellë në ushtëri e kudo. Praktikisht nuk u bë rezistencë, luftuan në mënyrë të përveçme dhe sigurisht Italia u bë shkak pastaj që disa prej fashistave të asaj kohe të konvertoheshin në komunist. Pra, ndodhi dhe ri-ideologjizimi krahas fashizmit dhe komunizmi. Bie fjala fashist si Ramiz Alia dhe Nexhmi Xhuglini u kthyen komunist, po vetëm Enver Hoxha nga një person i fantepsur për të hyrë në oborrin e mbretërisë, u kthye në një komunist bindur, duke qenë një fashist në bindje. Dhe sigurisht duke qenë një pjesë e madhe e njerëzve të cilët po perceptonin njërin ideologji dhe po antarësoheshin partinë fashiste, po fillonin tash duke veshur edhe qyrkun e nacionalizmit, se sigurisht konsiderohesh pushtim, edhe pushtimi ishte. Normalisht ishte një pushtim absurd, një pushtim i menduar në mënyrë tragjike, me plane për të sjellë, sigurisht zbulohen më vonë nga Ciano, edhe 5 milion italianë. Dhe normalisht do të ndodhte edhe reintegrimi i ideologjisë bashkë me nacionalizmin brenda. Pra u krijuan jo komunist internacionalist, po u krijuan komunist nacionalist. Ato komunistë që ishin atëherë dhe që s'kishin shumë rëndësi për Zogun, po edhe për Italinë fashiste, ai nuk i futi as në përburgje, më vonë filloi t'i futën. U krijuan çetat e para, brigadat e para, u krijuan, partizanët e parë, kryenitët e parë dhe u vesh qyrku i nacionalistit, u krijuan nacional-shqiptarë. Çfarë bëri ky pushtim? Sigurisht i bëri të mirat sepse krijoi një farë mënyrë edhe një lloj borgjezie tregtare. Italia ishte interesuar ta bënte këtë punë, por ama në aspektin ideologjik shkatroi Shqipërinë. E para me fashistizimin, e dyta me prurjen, me fitimin e humbjen e luftës nga Italia dhe pastaj edhe nga Gjermania, gjermanët hyn një vjet dhe dolën jashtë, të krijimit të Partisë Komuniste dhe ideologjizimin, i cili vazhdoi për 45 vjet rresht. Një nga faktorët kryesorë të sundimit komunistave në Shqipëri është edhe pushtimi i 7 prillit 1939. Sigurisht që në një farë mënyrë duke shfrytzuar gjermanët
afruan tokat shqiptare, shqipnin etnike, dhe italianë vërtit një kohë që e bën me armët gjermane, ato i bën gjermanë, nuk i bën italianë. Italianë nuk pushtuan dot asnjë copë greke, përkundazi shfrytzuan territorin, na futën në luftë edhe me Greqinë, shfrytzuan territorin shqiptar për të sulmuar Shqipërinë, dhe sot e kësaj dite vazhdojnë të jenë muhabete të tilla në Greqi, të cilët kanë vendosur paqen, kanë falur Italinë që i sulmojnë, nuk kanë falur Shqipërinë, e cila ishte viktim vetë e fashizmit. Marrëzirat e grekëve në këtë rast. Pra kemi marrëzira nga të katër anët për rreth e përqark nesh. Por marrëzia jonë ishte që ndoqëm pjesët ideologjike. Nga fashist u kthyem komunist dhe pastaj filluam luftën fashist-komuniste dhe pastaj kush u nda me to, partizanë dhe ballist, dhe vazhdon sot e kësaj dite marrëzia e 7 prillit 1939. Ishte një kotësi ideologjike, një marrëzi edhe turp sulmi, ishte një idiotizëm i plot, i një fashizmi të shëmtuar, i cili normalisht nuk bëri asgjë me Shqipërinë. Thjesht, në një farë mënyrë tregtarët të udhëzuan, këtë do ta pranojmë, hyri një farë mënyrë sensi i punës edhe sensi i një lloj kapitalizmi, por hyri dhe ideologjia. Ideologjitë gjithmonë prishin punë, shkatërrojnë punë, qoftë fashiste, qoftë komuniste, janë një gjë. Në mos ishe komunist do të ishe fashist, në mos ishe fashist do të ishe komunist. Mjafton që të ishe ideologjizuar. Dhe kjo ishte fatkeqësia më e madhe që mbolli 7 prilli 1939. Është tema e largimit. Në një post timin vendosa një vizatim shumë të bukur, e gjeta të gatshëm, nuk e krijova vetë. Sot mund të krijosh shumë element të jashtëzakonshëm me inteligjencën artificiale. Por jo, e gjeta të gatshme. Ku shikohet një nënë e re me një fëmijë të vogël, fëmia duke ikur sigurisht në shkollë, dhe nëna duke i dhënë një gjakavento për të mbuluar, deri në fund duke u kujdesur. Skena që bërë bukur është edhe një shtëpi aty, dhe duket e një njeri përpara shtëpisë. Mund të jetë babai, mund të jetë gjyshi, mund të jetë gjyshja, mund të jetë babai i këtij fëmijë. Është një nënë e veshur sipas viteve 70, me lukun e asaj kohe, sa më ndoqi edhe nostalgjia dhe asaj kohe, unë i takoj atyre viteve. Në rinin time, në adolescencën time, në rinin time, viteve 60, 70, derisa fillon pjekuria në vitet 80. Dhe sigurisht shife një nënë që kujdese. Ajo nuk pyeste nëse ishte kohë e mirë apo kohë e keqe. Ajo nënë nuk pyet nëse është qeveri e mirë apo qeveri e keqe. Ajo nënë nuk pyeste nëse fatkeqësi ka dhe nëse ka lek apo s'ka lek. Ajo kujdeset për fëmijën e saj. Kjo është nëna. Dhe pastaj, poshtë, shikohet ky fëmijë i rritur, i bërë i madh, që po largohet. Po e lë nënën vetëm. Nuk është më në sfonda e njeriu, mbase nuk është më gjallë, është po e njëjta shtëpi pothuaj, nëna është plak tashmë. I kemi për vitet e sotme, sigurisht do të ishte mbi 7 vjeçe, ose 7 vjeçe, 8 vjeçe, po themi 60 e sipër, dhe po të njëjtën skenë ka. I jep një pallto, një gjakavento. Ai fëmijë po e lë vetëm tash. Mbas ai fëmijë thotë kjo është qeveri e keqe, ky është vend i keq, këtu nuk jetohet, këtu nuk bëhet, po ik. Nëna po e kupton që po e lë vetëm. Është e qartë që do të qëndroj vetëm dhe do të vdes vetëm. Po nëna është nënë. Prap se prap ajo bën po të njëjtin veprim që ka bërë edhe kur ka qenë e re. Sepse ajo e ka të pakondicionuar me qeverit, me shiun, me kohën, dashurin për fëmijën. Ndërsa këta lloj fëmijësh që lejnë prindit, dhe unë jam krenar që nuk i kam lënë, nëse kanë dashur t'ikin vetë. Nuk e kam lënë këtë vend. Nëse ju jeni krenar që e keni lënë këtë vend dhe keni punuar e thoni që po shkojmë në atë vend, unë jam krenar që kam qëndruar në këtë vend, qëndroj në këtë vend. Çfarëdo qeverish të poshtra ka ky vend. Unë nuk e lej këtë vend. Edhe këta kanë bërë dhe shumë të tjerë.
Kur ju jeni krenar që keni ikur, sa krenar duhet jenë këta që janë brenda? Sa krenar duhet jenë? Kur jeni krenar që keni ikur, kemi punua në vuajtje, po ne që kemi qëndruar. Sa krenar jemi? Sa krenar duhet jemi për këtë vend? Mos t'i ngatrojmë gjërat. E sidomos shkojmë ke nëna, sidomos shkojmë ke pleqt. Nuk e kondicionojnë dashurinë. Edhe tani kur ikin, vetëm dashuria ju bën mirë ikni, e dinë si do vdesin vetëm. E dinë si noshta kanë për t'i gjetur të vdekur mas 5 ditës, mas 10 ditës, të kalbur. Ka dhe për tyre që dalin televizor, na kanë ikur fëmijët. Nuk ka kush na punon tokën. Në të vërtetë është një ikje masive. Dhe tashti, kam nxjerr prap një post tjetër, dhe këtu tash i kam vepruar me inteligjencën artificiale dhe kam nxjerr disa adoleshentë të ri, edhe më tepër në mosh, para kufiet, para klonit dhe para piramidave që shkruanin RPG, Republika Popullore e Shqipërisë. Edhe atëherë iknin. Dhe kush nuk e dinte në diktaturë që po t'i ikje, familja jote do shkonte në ferr, do shkonte në internim, në burg, do vdistin atje. Kush nuk e dinte. Por në atë kohë ikën. Qeveri e keqe, duam lirim, duam këtë, kanë ikur, ndoshta janë vrarë dhe kufive. Por ka ndodhur kjo tjetra, familjen e kanë çuar në burg. Nëna dhe babai ndoshta kanë vdekur në internim edhe në burgje. Ose janë bërë gati të vdesin. Ose ju është marrë jeta. Sepse një fëmijë ka ikur. Sepse një vlla ka ikur. Edhe atëherë kanë ikur. Gjithmonë kanë ikur shqiptarët. Pa menduar se çdo të ndodh me prindët, se çfarë do të ndodh me familjen e tyre. Edhe atëherë kur erdhën krenoheshin, kemi ikur. Edhe krenaria e tyre e shoqëruar me vdekjen e prindërve. Krenaria me burgun e tyre. Krenaria me pleqt të cilët i morë jetën diktatura. Jo përmendit gjithë kohën. I çojnë nëpër internime. I persekutoi sa mundi. Ndërsa ata kishin lirin atje, kishin ikur për të fituar lirin. Nëna dhe babai vuanin kohën e diktaturës. Dhe pastaj erdhën të mbajnë fjalime demokracie. Ky umhane, e cila e dinte mirë, po kërkonte lirin e tij. Edhe ishte po ajo nën prapë edhe ndoshta edhe po ai baba, që ja bënin halal, thot, shiqyr që më shpëtoi djali. Duke ditur si po shkonin drejt, jo persekutimit, por rrënimit jetësor tyre. Minimumi mos shitni më prralla. Minimumi mos delironi me shitje mendësh për demokracinë dhe për moralin tuaj. Keni ikur nga ky vend. Mund të ikni nga ky vend, ikni gjithmonë nga ky vend. Por tordh mos shitni më. Sepse sigurisht ne jemi popull i kanakësh, ne ikim dhe pikërisht këtë shkruajta. Ne kemi ikur gjatë gjithë jetës tonë, kemi ikur nga qeverit, kemi ikur nga pushtimet, kemi ikur se s'kemi duruar kryesisht njëri tjetrin. Gjithmonë kemi ikur dhe gjithmonë do t'ikin. Po mos krenohemi spakut me këtë gjë, mos dalim me biografi të mirë për këtë punë. Ka dhe popull tjerë që kanë ikur. Sigurisht që vjen një ditë dhe duhet, patjetër, t'i marrësh edhe me të mirë. Edhe mërgatën edhe të gjithë tjerët. Por ajo që duhet të them unë është, imagjinoni se sa duhet të marrin me të mirë ata që kanë qëndruar pranë prindërve, ata që kanë qëndruar pranë dheut tyre, dhe ata që janë përballur si me të mirat, si me të këqijat, me çfarëdo lloj qeverie, e keqe, e mirë, e poshtër, e shëmtuar që ka pasur dhe që ka ndërtuar kjo shoqëri në këtë vend. Ja këtë desha të thosha. Dakord miqtë e mi? Ky ishte mendimi im. Miqtë Prizmës, në një debat të një postimit, një gruaje përfaqësuese tashmë të një liste politike partijake, sigurisht një aktiviste dhe grua që është aktivizuar dhe në garë të tjera elektorale,
Një përëndësim të saj, ku thoshte që duhet patjetër ndryshuar gjendja dhe njëkohësisht nuk mund t'ju besohet po të njëjtit, pak a shumë kryeshe koncepti po të njëjtit moment post-komunist i cili konsideron edhe madhështore atë që do të bëj mbasi kanë kaluar kaq vite dhe mbasi ka kaluar një 45 vjeç diktaturë dhe një 30 vjeç post diktaturë dhe komunizëm, duhet thënë mjaft edhe fjala madhështore duhet shpjeguar ç'do të thënë fjala madhështore. Sigurisht shkrimi ishte plot kuptim, po ta marrësh kështu, edhe normalisht nuk po ja them me emrin sepse pastaj do thonë që e përdori edhe për si më thënë për jo në gusto të mirë emrin e një kandidate për deputete në kohën e sotme. Pra, po mundon të bëj analizë politike. Në konceptet e komentit, prap një grua, një po themi grua e anuar politikisht, që i dijen mendimet politike se këmbron, i thoshte çfarë je duke më shpjeguar, thotë. E kupton se çfarë duke bërë, nëse ti thua kështu ato vota që merrni ju do t'i dalin kundra asaj partie e cila sigurisht është realisht kundra pushtetit sotëm. Pra pse po e bën këtë punë? Dhe tash këtu do ndalen. Sigurisht janë dy gra për të respektuar dhe po bënin komente, pastaj filloi replika, i përgjigjet zonja kandidate për deputete, i thotë shiko se unë përfaqësoj veten, thotë dhe përfaqësoj dinjitetin tim, dhe pastaj të tjerat, po herë do shikosh për mua, unë përfaqësoj veten, dal për veten time, do të rivendikoj veten. E nëse vazhdonin debatet, po unë do të merrem me problemin kryesor, po bëj analizën e problemit kryesor. Një forcë politike e cila mund të ketë dalë nga forca madhore politike dhe bëhet fjalë për PD-n, sigurisht, një coptim i tyre, dhe sigurisht në anën tjetër duke thënë shiko se po votuat ju na ishni ne, duke u kuptuar qartë që nuk kanë të njëjtat mendime, nuk ekzistojnë më të njëjtat mendime, nuk ekziston më i njëjti fill politik. Dhe çfarë do të thotë në kohën e sotme që po votove atje më ke hequr votat mua, më ke hequr elektoratin. Tashmë duhet kuptuar që nuk është më elektorati jot. Nuk janë më me ty. Dhe nuk mund ta bësh a priori tradhtar, sepse po më hoqe votat mua je duke ndihmuar atë që është në pushtet. Kjo është në një farë mënyrë duhet pranuar si fakt, është retropolitik e cila është përdorur deri në vitet 2021. Tash e ka kuptuar gjithkush, nuk po them për 2000 deri nga 2019 para pandemisë, por edhe 2021. E sidomos është provuar këtu në Shkodër. Është e vërtetë që asaj partie nga kanë dalë 2-3 grupime, që është për çar, i kanë ikur votat, por kjo nuk do me thënë që ata duhet patjetër për hatër që mos të ikin votat një personi i cili që quhet Sali Berisha dhe e përdor partinë e tij normalisht në këtë lloj koncepti i cili nuk është koncept modern, as është koncept demokratik, por është koncept bolshevik, i cili shikon në këtë lloj drejtimi. Në qoftë se nuk je me mua, në qoftë se nuk më voton mua, je me armikun tim. Kjo ka marrë fund si koncept i politikës moderne. Dhe sigurisht të dyja këto gra, të cilat unë respektoj, sigurisht, absolutisht të dyja, i njoh të dyja, kanë të drejtën e debatit, por unë jam i detyruar, edhe pse i njoh të dyja, i respektoj të dyja, bile komentuesen e njoh shumë më mirë se sa atë që ka bërë postin, duhet maj qëndrimin tim analitik duke thënë që nuk është moment, absolutisht moment, për të ndarë në këtë lloj mënyre sinore dhe kufit. Politika e sotme është pikërisht për ata që ndrojnë mendimin, nxjerrin konkluzion dhe sigurisht kanë votën e tyre. Dhe nuk është për momentin që duhet patjetër vota të shkojnë aty ku ka dështuar gjithmonë, jo vetëm si vot, po ka dështuar si strategji politike, ka dështuar si moral politik dhe ka dështuar në përgjithësi si parim demokratik. Sepse sigurisht parimi demokratik është jo vetëm ndryshueshmëria, por të mos jem dakord me ty. Edhe ku nuk jam dakord me ty, nuk kam se si të votoj. Ndash t'i vi mirë, ndash t'i vi keq.
Dhe nuk do me thënë që votën që marr unë, duhet pa tjetër ta përfitoj ai që është në pushtet. Ai mund të qëndrojë në pushtet. Edhe në kësaj vote, po unë votën nuk ta jap, sepse ti, kurrën e kurrës, nuk e bërë bashkimin e një vote, të cilën ti e kishe, e keq përdore, e shëmtove, i frustrove njerëzit, i çove deri në momentin për të realizuar pikërisht atë që konsiderohet parimi i demokracisë. Ora unë nuk kam pse të votoj më ty, sepse ti më ke zhgënjur, sepse ti ke prezantuar dhe ke përfaqësuar një zhgënjim të plot, si politik, ashtu dhe moral. Dhe sigurisht, akoma më tepër kur thua tash Shqipëria madhështore. Kjo pastaj dhe ka pakun, se cila është madhështia që do sjellësh ti, në të cilën kant anë cep të Shqipërisë sjell të madhështi ti, në momentin që je më keq se kurdo herë tjetër, kjo nuk ka kuptim më as të diskutohet. Këto zonjat i respektoj dhe këto zonjat janë me të vërtet zonjat mira, por më vjen keq kësaj radhe do t'i dalë zotë dhe në një farë mënyrë do arsyetoj vendimin e asaj zonje e cila ka marrë përsipër të kandidoj dhe të përfaqësoj atë mendim që i pëlqen asaj dhe të përfaqësoj kryesisht veten. Në qoftë se kjo zonja tjetër do të dilte, do përfaqësonte, do merresh me politikë, jo thjesht me komente, ndoshta do mendoja a ja vlen që t'ja jap votën kësaj, sepse sigurisht mbase mund të kishte edhe alternativë më të sigurt. Por këtë sigurisht që unë nuk do ta shifja atje ku thuhet Shqipëria madhështore. Po ke karakteristikat e kësaj zonje. Pra do mendohesha 2 herë për të, jo për atë që thot Shqipëria madhështore. Dakord, miqtë e mi?